nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me disa prej zhvillimeve kryesore. Parlamenti është përfshirë sot nga debate dhe replika të ashpra mes deputetëve të opozitës dhe ministrit të brendshëm Sandër Leshaj për sa i përket çështjes së minorenes e cila u abuzua seksualisht nga një grup adoleshentësh në Kavaj. Berisha dhe Basha kanë akuzuar policinë se ka fshehur ngjarjen, por Leshaj tha se arrestimi i tyre ishte kryer para denoncimit në rrjetet sociale. Ne do ndjekim një pjesë të replikave. As Shqipëria as Europa nuk do t'ju lejoj ta vazhdoni me këtë maskaradë. Disa prej jush i keni marrë mesazhet në Berlin këtë javë. Në qershor nuk do të ketë hapje negociatash për Shqipërinë. Dhe përgjegjësi vetëm për këtë është krye hajduti që tashmë është ekspozuar si njeriu që është ulur në atë karrike jo me votën e shqiptarëve, por me votën e krimit. Zgjidheni politikisht të krizë, sepse ndryshe prej 16 shkurtit jeni të sigurt që qytetarët do ta marrin fatin e tyre në duart e tyre. Ironia e historisë bën që ju sot të përdorni një pomp të pafund me bojë të zezë kundër Shqipërisë. Përpjekja është e dështuar. Kurrë nuk do të arrini që të më shifni mua në pozicionin që keni qenë ju në vitin 2011, prej Ministrisë Brendshme, të cilën unë drejtoj, të prodhohen viktima në bulevardin kryesor të Tiranës. Sot keni para jush mazhorancën e përdhunuesve. Në një krim të shëmtuar që ndodhi në qytetin e Kavajës, policia ishte nën e përdhunuesve dhe heshti fsheu krimin. Shërbimi informativ njoftoi kryeministrin dhe ministrat respektiv dhe nuk thanë një fjalë, fshehen krimin. Rasti i Kavajës është trajtuar nga policia e shtetit në momentin 0, pra në momentin e parë për cilin policia e shtetit ka marrë DNA. Publikimi i bërë në rrjetet sociale ka ndodhur mbasi shtetasit e akuzuar kanë qenë të arrestuar. Përpara se keni bërë atë palo status, ka dokumenta shtetëror për këtë, jo vitur. Vimi i reformave dhe lufta kundër korrupsionit do t'i mundsojnë Shqipërisë çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian në qershor. Ministri Gjerman i Shtetit Michael Roth thotë se në këtë moment debati politik duhet të zhvillohet në parlament dhe jo në rrugë. Për t'i dhënë dritën jeshile Shqipërisë për çeljen e negociatave në qershor, vendet anëtare presin që vullneti i reformave të mos ndryshojë në mënyrë që edhe shtetet skeptike të binden plotësisht. Këshilla vjen nga ministri gjerman i shtetit, Michael Roth. Shqipëria duhet të vazhdojë të ndjekë reformat e saj në mënyrë që shtetet anëtare të BE-s, të cilat duhet ta marrin këtë vendim një zëri, të jenë të bindur se përparimi i saj është i mjaftueshëm për fillimin e negociatave të antarësimit. Qeverisë federale për një po i nevojitet drita jeshile nga Bundestagu. Roth nënvizon se çuarja para drejtësisë e zyrtarëve të përfshirë në korrupsion duhet jetë përparësi për Shqipërinë. Këtë e shoh me shqetësim. Lufta kundër korrupsionit duhet të vijojë me vendosmëri dhe është një prioritet kyç për hapjen e negociatave me BE-n. Në prag të protestës së paralajmëruar nga opozita me 16 shkurt, ministri gjerman i shtetit bën thirrje për tubim paqësor dhe thotë se në këtë moment Shqipërisë i nevojitet dialog mes palëve. Vendi qendror i debatit politik midis qeverisë dhe opozitës është parlamenti shqiptar dhe jo rruga. Kjo është arsyeja pse i bëj thirrje opozitës. Shqipëria ende ka detyra të mëdha përpara, të cilat kërkojnë një bashkëpunim të gjitha forcave politike. Roth vlerësoi ecurinë e drejtanishme të procesit të vettingut dhe theksoi domosdoshmërinë e përfundimit sa më shpejt të reformës zgjedhore, ku roli i opozitës sipas tij është tejet i rëndësishëm për ta përmbyllur në kohë. Lidhur me bisedimet Prishtinë-Beograd, ai tha se qëndrimi i Gjermanisë është se marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë duhet të arrijë stabilitetin në të dyja vendet dhe në rajon. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se pa përcaktimin e kufive nuk mund të ketë një njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Thaçi sqaroi se Kosova nuk do të humbë asnjë nga resurset e saj. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është i bindur se Serbia do ta njohë pavarësinë e Kosovës vetëm përmes procesit të korrigjimit kufive. Do të punojmë për një zgjidhje kreative në fond, ku të dy palëve do të plotësohen interesat. Nuk ka njohje mes dy shteteve pa definimin e qartë të kufive. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Thaçi garanton se korrigjimi i kufive nuk cënon resurset shtetërore të Kosovës. Do ishte shumë e logjikshme përfshirja për shembull me Veç Bujanos me territorin e Republikës së Kosovës.
duke mos i cënuar në asnjë rrethon gjitha resurset e shtetit të Kosovës, as Gazivodën, as veriun e Mitrovicës, as Trepçën. Kreu i shtetit kosovar megjithatë nuk ka një përgjigje për mundësinë e shkëmbimit të jugut shqipfolës të Serbisë me veriun serbishtfolës të Kosovës. Unë nuk mund të përgjigjem në diçka që nuk është kërkuar. Por një gjë është e sigurt sipas Thaçit, që marrëveshja përfundimtare do të arrihet vetëm nëse Serbia pranon të njohë Kosovën si shtet të pavarur, çka garanton edhe njohjen e saj ndërkombëtare. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Gutierrez ka deklaruar se taksa 100% po tensionon Prishtinën dhe Beogradin. Ka reaguar menjëherë edhe kryeministri Haradinaj. Ne do ndjekim kronikën e përgatitur nga gazetarja jonë në Prishtinë, Blerta Dalloshi. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka reaguar ndaj qëndrimit të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres, i cili ka shprehur shqetësimin lidhur me tensionet në rritje ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Kryeministri Haradinaj ka thënë se Kosova është shkëputur nga UNMIK-u dhe këto deklarime nuk janë reflektim i të vërtetës së tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk mendoj që është reflektim i të vërtetës. Tensionet Kosovë-Serbi, nëse bashkëdojmë ashtu i ka kriju lufta. E mendojmë derisa s'ka njohje, po, ka tension, është normal. Në raportin 3 mujor për Kosovën, të cilin e kanë publikuar disa media, Guterres u ka bërthirrje udhëheqësve të dyja vendeve që të përmbahen nga veprimet e mëtejme, që do të mund të përkeqësonin edhe mëtej situatën. Raporti është dorësuar ambasadorëve të shteteve anëtare të Këshillit të Sigurimit në një kohë kur ende nuk dihet nëse Kosova do të jetë në rendin e ditës së mbajtjes së sesionit të veçantë për Kosovën për shkak të kundërshtisë që ka ardhur nga vendet perëndimore. Blerta Dalloshi, Berisha, TV Klan, Prishtinë. Zgjidhet situata në Fakultetin e Filologjisë dhe atë të Shkencave Sociale pasi Asambleja e Pedagogëve ka vendosur nisjen e procesit mësimor. Tek filologjiku, pedagogët do të bëjnë grev vetëm një ditë në javë. Duke filluar që javën që vjen, studentët e histori filologjisë do u rikthehen auditorëve. Vendimi është marrë nga mbledhja e Asamblesë së Pedagogëve, ndër të cilat është vendosur se një herë në javë do të protestohet kundër ligjit të arsimit të lartë. Kjo javë shpallet javë proteste nga stafi akademik i Fakultetit të Historisë dhe të Filologjisë. Në javët që vinë, protestat vazhdojnë një ditë në javë, sipas një kalendari, javën e parë të hënën, të dytën të martën e me radhë. Qëllimi do të jetë ndërgjegjësimi i gjithë opinionit për gjithë problematikën e gjerë që ka arsimi i lartë në Republikën e Shqipërisë. Edhe pedagogët e shkencave sociale heqin dorë nga greva. Të njëjtë ata i rikthejnë procesit të rregullt mësimor. Nga nesër pedagogët janë në proces mësimor. Asambleja vendosi ndërprerjen e grevës 3 ditore nga ana e pedagogëve dhe në zbatim të kërkesave për përmbylljen e vitit shkollor, ajo do të vazhdoj reagimet në disa forma të tjera për shfuqizimin e ligjit të arsimit të lartë. I vetmi fakultet ku situata nuk po merr zgjidhje, mbetet ai i drejtësisë. Shumica e studentëve zhvillojnë mësimin në ambientet e gjimnazit Petronini Luarasi, pasi një grup studentësh vijojnë të mbajnë të bllokuar ambientet e fakultetit. Edhe pse në mbledhjen e Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës u vendos pas një vot kundër për lirimin e menjëhershëm të ambienteve të Fakultetit të Drejtësisë, rektori Mynir Koni ende nuk e ka firmosur vendimin. Rënja e prodhimit të energjisë elektrike në fund të vitit 2018 do të ulë edhe ritmin e rritjes ekonomike. Analiza e fundit e Bankës së Shqipërisë thotë se kursi i këmbimit është stabilizuar. Banka e Shqipërisë pret që rritja ekonomike në periudhën e fundit të vitit 2018 të ngadalsohet për shkak të rënjes së prodhimit të energjisë elektrike. Megjithatë, Banka Qendrore e sheh rënjen e ritmit si një situatë të përkohshme, pasi elementë të tjerë të ekonomisë, si punësimi dhe konsumi, janë në rritje. Në konferencën për shtyp pas mbledhjes së Këshillit Mbikëqyrës, guvernatori Gen Seiko përsëriti edhe një herë kërkesën e hershme të bankës për autoritetet që të vazhdojnë reformat në ekonomi. Ekonomia ka vijuar të rritet dhe në tremujorën e 4, ndonse me një ritëm më të ngadaltë se sa i tremujorëve paraardhës. Analizat tona sugjerojnë se ky ngadalësim pasqyron një kontribut më të ulët të prodhimit të energjisë elektrike dhe pritet të jetë i përkohshëm. Gjatë muajit janar, kursi i këmbimit ka qenë i stabilizuar, ndërsa guvernatori ja vendosi meritën për këtë balans të vlerës së lekut, jo vetëm kërkesë ofertës, por edhe ndërhyrjeve të bankës në treg. Kursi i këmbimit
u shfaqi qëndrueshëm gjatë muajit janar në sajtin një balancimi më të mirë të kërkesës dhe ofertës për valutë, por dhe si pasojë e reagimit të Bankës së Shqipërisë. Gjatë muajit janar, vlera e monedhës euro ka qëndruar mes raporteve të këmbimit në tregun vendas dhe të nivelit 124 dhe 125 lek. Në dhjetor, lëkundjet e kursit të këmbimit çuan monedhën europiane në vlerat më të ulta historike të saj. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Ecim me teme të tjera informacione, organizatat për të drejtat e njeriut në Kosovë kanë paralajmëruar protesta përpara komisariatit të Prishtinës lidhur me përdhunimin e një 16 vjeçare nga Drenasi që shokoi mbar opinionin publik. Historia makabër nxori në dritë se si e mitura u përdor si sklave seksi nga një oficer i lartë policie. 16 vjeçaria shkoi në polici të denonconte abuzimin seksual nga profesori i saj, por ra në duart e monstrës që e përdhunoi për një vit me radhë duke e lënë edhe 7 zën. Policia arrestoi oficerin 50 vjeçar i cili vetëm pak javë më parë kishte marrë certifikat lavdërimi për punë të mirë nga kolegët. Ekipet turke të shpëtimit janë në garë me kohën për gjetjen e të mbjetuarve në rrënojat e një pallati të shembur papritur në Stamboll. Aktualisht 2 persona janë nxjerrë të pajetë dhe 7 të tjerë janë shpëtuar. Ende nuk dihet shkaku i shembjes së ndërtesës 14 katëshe, por autoritetet turke njoftuan se 3 katet e sipërme ishin ndërtuar ilegalisht. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të shihemi në edicionin e radhës.